Jeta Ismail Qemal kishte kaluar të gjitha të mundshmet që mund të kaloj njeriu në nivele të larta hierarkike. Një jetë me ngritje ulje, me lavdi e shpërblime, me tituj, detyra e grada të varur në gjoks, e deri të sirgjune, dënime vdekje e deri tentativa për të vrarë. Në fund, një vdekje plot misterë dhe të pas bardhur, edhe pse kanë kaluar kaq shumë dekada. Por fati dhe Zoti e deshi që pikrisht në atë moment fatlum të Shqipërisë, ta sillte Ismail Beun si një dhuratë nga qielli për t'i dhënë jetë shtetit të parë shqiptar. Teksa udhtonte nga Triesi drejt bregut të Durrësit me vaporin mbrynë dhe kundronte në kuvert horizontin, atë 20 nëntor të vitit 1912, Ismail Qemali duhet këtë kaluar në përmendje si në një film gjithë jetën e vet. Ashtu siç e kishte jetuar, ky ishte nga të rrallët çaste kur i mundsoi të meditonte për një kohë të gjatë, por atë ditë kishte më shumë arsye për ta bërë këtë. I shoqëruar nga Luigj Gurakuqi dhe dy djemtë e vet, Mehmeti dhe Qazimi, Ismail Qemali po merrte vendimin më të rëndësishëm në jetë, për vete dhe për Shqipërinë. Do shpallte pavarësinë në vendit ku ishte lindur dhe rritur. Do ta shpallte më vete nga Perandoria Osmane, do ngrinte flamurin që flinte 500 vjet i palosur në sirtar që nga koha e Skënderbeut. Do ngrinte shtetin e parë të kombit të lashtë shqiptar dhe mjaftonte këto të kryera në një veprim të vetëm për të futur në histori. Por maturia, vizioni, guximi dhe patriotizmi shqiptar që i vlonte në deje ishin cilësi për të cilat Ismail Bey Vlora nuk i kishte përsynuar për të bërë histori. Rregulli i historisë është që një pjesë e njerëzve i thret vet ajo. Dhe nga ky moment e më pas ishte historia që do të vinte pas Ismail Qemalit. Jeta familjare e Ismail Qemal Vlorës ishte aq e pasur sa nuk mjaftojnë libra të tërë për ta nxjerrë me detaje. Ato që janë shkruar deri tani janë në fakt shumë pak. Ismail Qemal Vlora u martua 2 herë në jetën e vet. Për herë të parë u martua me një vijush të re. Nasip Panemi ishte një nga gratë e fisit Vlora, kushërir jo e afërt, një traditë për martesë nga e njëjta sër e ruante prej shekush. Nasip Panem ishte vetëm 19 vjeç dhe kjo martesë u shoqërua me një fat të keq. Vetëm një vit më pas, gruaja, bashkë me vajzën që lindën, vdiqën dhe për Ismail Qemalin kjo ishte një humbje e madhe. Por nuk vonoi shumë dhe Ismail Bey u martua me një vajzë re greke. Guvernatori Danubit të poshtëm ra në dashuri me Kleoniqin Sumerlin, vajzën e Antonit nga Ederneja. Ishte një dashuri me shikim të parë, shumë e rrallë për kohën kjo, dhe sidomos për një shqiptar të atyre viteve. Por jo për Ismail Beyun, jeta e cilit ishte mbushur me të mira, nuk janë të pakta ata bashkohës të Ismail Beyut që tregojnë se ai ra në dashuri me Kleoniqin fal bukurisë së saj, por që më pas ishte bukuria e shpirtit të kësaj gruaje që e shoqëroi Ismail Beyun deri në fund të jetës. Fëmijët e Ismail Bey Vlorës dhe Kleoniqi Surmeli. 1871, lindi djali Mahmud Bey Vlora, vdiq më 1920. 1873, lindi vajza me vedet Vlora, vdiq në 1954. 1875, lindi djali Tahir Bey Vlora, vdiq në 1932. 1877, lindi një vajzë e cila vdiq pas pak kohësh. 1879, lindi vajza Ylvie Vlora, vdiq më 1932. 1881, lindi vajza Alie Vlora, vdiq më 1955. 1885, lindi djali Tembej Vlora, vdiq më 1937. 1888, lindi djali Xhevdet Bey Vlora, vdiq më 1910. 1893, lindi djali Qazim Bey Vlora, vdiq në 1953. 1895, lindi djali Qamil Bey Vlora, vdiq më 1950.
Sa prisen Perugia Italisë në hotelin Brufani, lajmin për të takuar politikanët italian, ndodh edhe vdekja. Një vdekje shokuese, jo vetëm për djemt që nuk ju ndan deri në momentin e fundit të jetë, por edhe për ata që mësuan këtë lajm. Fjalët e fundit të Ismail Vlorës duke dhënë shpirt ishin: "Më hëngër me të pabesë." Djali Ismail Bedhe Qazimi ja ka treguar kryetarit të bashkisë Ali Aslani qëndrimin e tyre në Perugia. Një ditë i përgatitën babait një konferencë për gazetarët. Pas buke, ai hyri në salon, ku e prisin korrespondentët. Që në fjalinë e parë të bisedës, i zverdhur e i lëkundur, nisi të belbëzoj e të mos lidhte dot fjalët. Kërkoi ta çoni në banjë, atje mbyti shkuma dhe të vjellët. Dhe dyshimi ishte se diçka ishte hedhur në të dy filxhanët e kafes që kishin pirë atë bit në barin e hotelit, pak minuta para konferencës. Ndërsa plaku i gjorë ndërroi jetë, i birë kaloi shumë peripecinë në spital. Fa lavazheve të forta, ndoshta edhe nga fiziku prej ushtarakut të servitur mirë, apo organizmit të fort, djali i Ismail Bej Vlorës nuk vdiq, por pasojat e këtij elmimi i kanë ndjerë përgjatë gjithë jetës së vet. Në qytetin e Strugës ka jetuar djali i madh i shtetbërësit shqiptar, i advetarit Ismail Bej Vlorës. Po ashtu flasim për djalin e Ismail Qemalit, Qazim Bej Vlora. Ai ka jetuar në Strugë nga viti 1936 deri në dimrin e vitit 1953, ku ndroi jetë dhe prehet në varezat e Strugës. Sipas dëshmive historike, Qazim Bej Vlora ka qenë djali i parafundit Ismail Qemalit, dhe si që ka deklaruar në kujtimet e ti, në të gjitha e cjaket diplomatike që ka patur, është shoqëruar nga Qazimi dhe si që shprehet vet Ismail Qemali. Për djalin e ti Qazimi, a i ka qenë në kujtese e ti në tër aktivitetet. Mësohet se Qazim Bej Vlora ka lindur në vitin 1870. Në vitin 1919, ai është helmuar së bashku me tatin, duke ngrënë në një dark në Itali. Ismail Qemali gjeti vdekjen, ku tronditi mbar shqiptarin, ndërsa Qazimi mundi të përballoj dhe të jetoj. Në vitin 1936, Qazimi vjen në Strug me një dokumentacion të pasur të qeverisë së Ismail Qemali. Në moshën 66 vjeçar, martohet me Behije Sherif Maslafin, e veja e Inajet Bej Ohrit, motra e të cilit është martuar me një tjetër djalë të Ismail Qemalit. Në vitin 1949, kur u prish marrëdhënia midis qeverisë shqiptare dhe asaj të slavo-barbarëve të Jugosllavisë, Qazimi ngeli i izoluar në Strug. Shërbimet e sheta të policisë jugoslave i bënin kontroll, duke i marrë dokumente të rëndësishme të shtetit shqiptar, të qeverisë Ismail Bej Qemalit. Ndërsa një pjesë tjetër Qazimi e kishte çuar në përmiqt e tij, ende nuk dihet se ku ndodhen ato sekretet personalit të Ismail Qemalit. Nga viti 1900 deri në vitin 1919, ai ka qenë pranë teatrit në çdo udhëtim, në çdo mbledhje dhe gati në të gjithat përpjekjet diplomatike për trojës shqiptare. Aktiviteti i Qazimit nuk ka qenë vetëm diplomatik. Ai ka zhvilluar dhe aktivitete ilegale për mbledhjen e armëve dhe mjeteve financiare për kryengritjet e luftarëve shqiptar. Struganët thonë se Qazim Bej Vlora ka qenë një njohës shumë i mirë i disa gjuhëve të huaja, aktivist i shquar në qeverinë e Vlorës dhe sekretar personal i të madhit Ismail Qemalit. Vdes në Strug në një anonimitet të plot në dimrin e vitit 1953, duke lënë pas një dokumentacion të pasur dhe një bibliotek shumë të madhe, përveç dokumentave të qeverisë së Vlorës që ka konfiskuar policia e fshetë maqedonase. Fati i dokumentave të tjera nuk dihet.
Edhe Pascal Milo në promovimin e librit të tij në Tetov, politika e jashtme e Shqipërisë, përmendi të birin e të madhit Ismail Qemali, Qazim Bejvlorën dhe arkivin e Ismail Qemali. Kojdan të ka ardhur nga djali i Ismail Qemalit që e shoqëron dhe djalin në Londër, ka qenë bashkë gjinë atje të Ismail Qemalit, ku këtë i cili aji që përfundoi Qazimin, që përfundoi në Struk, që aji ka pas dhe arkivin. Dhe unë ka dyshim të duhet t'i gjurëmoj që Qazimi, që ishte djali që shëtëron në Ismail Qemalit, në për kancelarit e Europiane. A ishtë një rritë që ka trashëguar edhe arkivin e Ismail Qemalit, familjës. Dhe ka rrezik që kur a i ka ndruar jetë në Struk, a i ka ndruar jetë i vetëmuar, në vitin 1953, dhe se iku në Shqipërinë, dhe ishte martuar me një strukare, që ose e shprejnë qartë, në vitet 30, dhe ka arkivin shtëzhdukur, ishte pa mundur që familje e së më gjërën e mos kishte arkivin e vetë. Dhe kërë thonë që e ka pa. Dhe ka rezik që arkivi Ismail Qemalit mund të këtë përfunduar dhe kuptur në një arkivat Maqedonëse. Ose në Beograd. Ose në Beograd.